Që është shumë arsyeshme dhe bravo ju qoftë, sepse ajo sakrificë është e përkohshme, është për diçka të mirë, edhe thjesht nuk do me thonë që u bën nana edhe tash duhet me ndërprerje. Po, normal, tash mbaret edhe në cilën fazë je nanë edhe është fëmia jyt, do me thonë së muj, së vjetë, ku dion. Kuptohet që sakrificë normal, pa tjetër e kish nga bo për po, profesionin. Po nuk është vetëm kjo, jo, ka shumë sakrificat të tjera. Jo, pa, do me thua nëse ja kish vlejt shumë, që shetë cejke që është për masa për te i vendit tonë, diçka për masa botërore, kuptot që e kish nga bo, po gjithë mund të unisë prej situatës ose prej momentit, kuptohet që me përkrajen i nikit, me përkrajen ndoshtat familjes, qoftë edhe në rasin që e kish nga pas një fëmijë të vogël, ku dion në shta pak muaj ose një vit, edhe nëse e kishna gjejt atë mundësin, për shkak që nuk është që zgjoasin me vjetë që ajë projekt. Qashtë, e ju në caktune, ti e merë agendën, ti caktojnë gjithë shka, kështu që për një avë një muaj në barët krejt. Në rrallisht. Që e kishna bo. Sigurisht që sakrificat bëhen, por në mirë kuptim edhe me përkrahje. Gjithmonë, gjithmonë. Sakrificat, au shumë momente, për shumë, këm... Na smuj më kone familje në rastet veçanta, për shumë kërë jenë festat, në ndodhë shpesh të jemi në proces prova ose diqka, shu që na veç që na përbalë, dhe më thonë me shumicin rastet, me sakrificita më të vogla, po që na kështë më dhoja diqka nuk në ka rashëm. Po, shpesoj që mos të keni, por edhe jetës nuk i djetë, nëse vi, mirë se vi, edhe vazhdojmë tutje për para. Pytja Besa për Nikin, e dëgjova që po i thu Neka. Nik, shkojmë. Hajde, shkojmë Nik edhe unë po i thom Nik. Po, au, gjemësu. Cilën aktore të famshme botërore do doje të atakoje? Cilën aktore? Të famshme. Aktore të famshme. Botërore. Po. Cilën, a, e kom Penelope Cruz. Ko që asë gjedhja? E kom pak. Jo, asë gjedhjit pak. I parë si pak. Pikon të kështu. Kështu që, po, me gjithë që kish me pas shumë, realisht. Po këta e kam pak ma... A për ma specifike, kështu ma interesante, okej? Pytja? Se erdhëm gati në fundin, a folëm shumë. A, ëndra e femiris që të kam betur në sirtarë. Ëndra? Në fakt, nuk është që më kam betë ëndra, kështu e mbyllën që s'ka mujtë me realizu. Kuptohet që në profesionit tonë, së gjithmonë kam pas qef me u bo aktore, po përveç me u bo aktore, kur kam qenë shumë e vogël, për gjithmonë me gjyshin e këmë diskutu edhe këmë thonë që këmë qef me u bo kirurge edhe nuk e di këmë ka linda ajo farë fantazia dhe idea për me pas qatë shumë qef për më bo kirurge, për këmë pas qëtu periud shumë të shkurt. Edhe një periud e këmë pas qëtu gazetare, po ka mes aktrimit edhe gazetarisë, e kuptohet që onë e ma për qefje dhe gjithmonë këmë pas qef me u bo aktore, përshka që jem rritë të po a filmat të aktorve, të famshëm botërore dhe gjithmonë u kanë kjo dëshira që me po a vetën.